Mirëmëngjesi, jemi në këndin ton të gatimit për ta nisur javën me Florencën dhe djalin e ditëlindjes. Jo, unë pak për rikë tu më më hani torte, nuk është ka marrë për pulli dhe pilat. Rruja. A që vogël sa ishte ajo, e... Pikërish pra se ishte vogël, s'ka për të gjithë. E vogël për më shijet të madhe. Po, dhe kishte në qëndër një... Foto. Alemet foto e. Florencë, a ke nisur nga puna? Po, kam nisur se... Aq, dhe gatuajm pulj me portokall. Po. Dhe shoh që ke zgjedhur gjysmën e një pule. Po, gjysmën e një pule, ka pjesët e saja. Gjysmën më të mirë të një pule. Po, më të mirën. Po patjetër. Po të keqen apo? Po më të mirat, kam marr gjoksin më vete, kofshën me trashkofshën, edhe crown, po kam marr edhe një kran nga gjysma tjetër. Ka problem. Nga një copë për të gjithë. Ne do listojmë përbërësit dhe pastaj Florencë një nga një të na shpjegosh punën dhe procedurën, sepse shoh që krahas tiganit është dhe tenxhera që po vlohet diçka. Do ta themi edhe këtë. Okej, do listojmë përbërësit për pulën tonë me salcë portokalli, na nevojitet gjysma e një pule. Shoj që këtu mbi tavolinë kemi lëng portokalli, majdanos, kemi pak miell hola, kemi portokall, lëkurën, kemi erë të ndryshme, arë moskat, kemi piper të kuq. Ndërkohë këtu tek tenxhera kemi qep, kemi edhe karrotë. Karrotë edhe hudhër. Edhe hudhër. Atëherë, do t'rregoj shpejt e shpejt çfarë kanë bërë. Tregoj shpejt e shpejt. Ambisat ta bëjnë në shtëpinë e tyre këtë recetë. Atëherë gjysmën e pulës, pjesët që kam zgjedhur unë, i kam vendosur në tigan. Pasi i kam zjerë mirë, janë të ngrënshme, tani në tigan po i kaloj me pak gjalp për t'i dhënë atë ngjyrën e bukur që na duhet ne. Kurse në tenxhere, në lëngun që zjeva pulën, kam edhur karotën, qepën edhe hudrën. Ju po të doni, qepën skuqeni më vete dhe pasta e hedhim. Unë e kam kaluar pak këtu, do të shtoj lëngun e portokallit, që të marrë atë shijen fantastike, do të shtoj lëkurën e portokallit, që të marrë shijen fantastike. Ekstra fantastike. Do t'i lë pak të zjedh dhe do t'i kaloj në blender për të bërë atë kremin. Do heq këto pjesët e pulës, do t'i vë tani në pjatancë. Opa, s'ka gjë. U trëm kolegu. Ja, morën këtë ngjyrë. Ajo gjë ja ndodhi sepse pulën e kemi zjerë. Po, patjetër dhe ka pak lëng. Ka pak lëng. Po. Po ja, të ta eqim. Ja, i vendosim tani copat e pulës. Një pulle freskët duke, të është një super pulle, një super pulle. Po, super pulle. Florencë, receta sot kushton pak, ama për një drek ditë lindje, po, si kjo që... Ja, vjen të përgatitet. Koleg, urime edhe nga unë. Faleminderit shumë, Florencë. I ke... Ti urove që tunën, Florencë? Jo, nuk e urova, them drejtën, e urova këshu në gojarisht. Po këshu në... Në rjetë e jo. Por do të bëjë, s'ka gjë. Nuk është se më ndikon shumë në jetën të të të. Tani, po shtoj mjellin ola. Mjellin ola aty ku s'po. Mjellin ola me përdorim të përgjithshëm. Dhe Florencë sot në mëngjes më tregoj një bukë që kishte përgatitur me mjellin ola integral. Po, do të them. Dhe më shkoj goja lëng me të ndrejtën. Më tha mua brumra ke bërë, se donë të të hante një copë nga e buka, dhe me që pse nuk jasolla. Pse nuk ja solla një? Do bësh një ditë tjetër, do na sjellësh. Do bëjmë këtu, do bëjmë. Ishte dal fantastike. Edhe buka, bëra dhe një kek. Wow. Po bëra dhe byrek. Dhe kjo mikja ime këtu më tha, brumra ke bërë, se donte që ti kishte aty ti hante. Do të thonë ku e bure kekun dhe ku e bure byrekun, se ka njerëz që gatojnë. Ha byrekun dhe pastaj kekun. Kekun, po. Atëre miellin që ka urdisa në gjalpin ku skuqja filetot e pulës të dashura Anvisa, hidheni këtu ku po zjejnë perime, qepa, hudra, karota, po, edhe lëngu i pulës që kemi zjerë pulën. Tani, kemi edhe lëngun e portokallit, po, edhe lëkurën, mos ta harroni. Fabi të lutem. Patjetër, Florencë, për ty çdo gjë. Po, e heqim këtë. Mos kam që u trash. Duhet patjetër ta blendojmë, Florencë? Urdhro, tani do ta kalojmë në blender. Fabi? Ja, po ta afroj këtu, ta kesh kollaj. Po, tjedin edhe pak majdanos. Shina një sugjerim fantastik, jo. Po, si jo, pa diskutim. Si t'ka vajtë mëndja me Florencë? Po, pra, po, si m'ka vajtë mëndja. Lëre, lëre. Ja, po shtojmë për bërësit. Ja, këtu, i hodhëm të gjitha këtu. Tani do t'i japim një frullim, por do t'i edhim edhe pak erza. Oke, arë moskat, piper të kuq, piper të zi. Piper të zi. Edhe... Po, grje. Në morën qafë në të receta o Florencë. Në ka shëndoshur shumë. A e di pse? Po, ku je shëndosh ti më gocë, ku je shëndosh? Jo. Të që është ti e shëndosh? Ne që duhet themi? A e di pse, Florencë?
Se ti vërtet gatuaj, marrim këtë, fusim këtë dhe po enet, kush i lan pastaj. Po, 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 po. Bravo. Këtë drejt, këtë drejt. Pra. Koleg, tu vjen një aromë fantastike. I hodhe arpa. I hodha dhe arë moskat. Atëre, unë po mbyll pak sobën, po largoj dhe këtë. I shikon koloret, ngjyrat. Fantastike, shumë bukur janë. Shikoj, koleg, shikoj. Lumë si ju. Ti edhim pak balsamico tëmë. E pash në në recetë, po për çfarë shërben? Për shije. Për shije, ja, nuk ka të tani. Për shije, pulës. A, du t'ja edhe është asaj. Okej. Pak. Ja këshu dhe pastaj pak për dekor. Ajo bëj një dres shumë, shumë i mirë tashi. Fantastike, nuk diskutohet fare. Edhe pak karota duhet të bluhet, por jemi mirë. Po, edhe një karotë. Kam betur aty ajo. Që nuk dorëzohet. Nuk lëviz. Ajo mund t'jetë ngutur aty ke maja. Karota kolegut. Mjafton, mjafton. Mjafton, mjafton. Mjafton, babi. Ta largoj dhe këtë të. Po, largoj dhe atë të. Shumë e bugur. Priti marrë këto unë se është gogja këtu. Po, pra. Ja, një koqirja duket. Një... Nuse re i hedha të thotu, që ka bërë pisë. Atere, si që bëmë këtë kremi, sigurisht ajo kur të ftofet, mjeli që kemi bërë brënda që e ka urdisën pak me gjalp, dhe me gjithë përbërësit e tjerë që ishin të zjerë, karota, qepa, hudra, lëngu, portokalit, të gjitha këto kur të ftohen, do mpikse dhe do bëhet akoma dhe më kremoze. Me gjitha të, është gja kremoze. Aroma fantastike! Me zi po presë që t'ja kalujem linjën regjisë. Ja tashi. Fantastike është. Shumë e bugur. Shiko, se ndoshta dikush thot që ngjyra, jo po se... Jo, jo, shiko, ngjyrën e ka kështu sepse ka karot, ka majdanos, ka portokal, ka lëkur portokali, harë moskat, erza, piper të kush, piper të zi, rigoni, ka të gjitha brënda. Pa, planifikuar. Po, ja tani ti bëjmë dhe një dekor. Është me drejtën portokalit, normalisht. Dekori do jetë me mente, me majdanos, edhe me... Se do dhe dekor. Pa tjetër. Do t'a bëjmë pasaj me gish, Fabi. Pa, të, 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 të. Kush me ka i natë? Ja, është unë mes. Ja, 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 nuk e pranoj. Florenta të lumë shinduar, të është një recet fantastike për t'a njësur javën sa më mbarë. Ajde, fufut e pirunit t'a një, prishet kjo vepër arti? Nuk prishet, nuk prishet. Florenta, fantastike, të lumë shinduar dhe falim derit. Dhe ju shiojeni, si shdo da shiojmë ne, pas pak. Po, në zi pres. Shemi nesër. Nëse kemi në një gjemë buzë, këtu nesër e kemi nga kjo. Po. Shemi nesër, miru pafshim, ditë të mbarë. Miru pafshim.